pa leka e në deputeti aleandës, për Aradë Mërinë e Kosovës. Së dhe leka mirë së rëndës, e mirësërë në studi e eksionës për të mërë. Mirësë u gjitha. Si që po amë pra, dhe tash që e potencova, vetëvendosja pa u e kalojnë e parem për e këbëgjetën për vitin 2024 me vlerë për 3.3 miliard eurosh. Pse u nuk shëndraj në saldë? Po, saj për këtë projekt bugjetit për vitin 2024, nëndaj që është bugjet që nuk i përmbush nevojat e qytetarve, nuk i përmbush kërkesat e organizatat bugjetore, nuk i përmbush kërkesat që janë bërë nga shuqëria civile, e sidomos nga kryetar të komunat të respektive. Aja që mund thuhet është një bugjet elektoral dhe një bugjet që 50% në investime kapitale ka shkuar ku qeverisin vëdvendosja në komuna. Dhe më ndoni që komuna që kanë edhe si përface, edhe banor, ma shumë se sa komunat ku qeveris vëdvendosja, janë mund të them ka ndryshim marë e mendë sa i përket investime u kapitale dhe kja të banë për me kuptuar që kja qeveri ma te për është të fokusuar në elektorat vetin se sa të përfshin gjithë qytetarët e Republikës Kosovës dhe për hertë parë ndodhë diqka e tilë nëse marmi një komunë pa dashë me hynë hak asë një komunë me 40.000 banorë, dhe e krasoj me Prishtinën, para më nda ma shumë ka bugjet për investime kapitale komuna që i ka 40.000 banor, se sa Prishtina me 300.000 banor. Kjo t'jep me kuptu që më të vërtet nuk do të kemi zhvillim ekonomik me këtë bugjet dhe nuk do të kemi ndo një nxarje që mund të krenohme ndo një projekt që mund të krenohen qytetarët e sidomos qeveria e Kosovës. Ta një pëhym në vitin e 4 qeverisës dhe qka mund thuhet për ke qeveri për asë projekt të zhvilluar për me një ur që është 3 metra dhe ata... Ura <laughs> Saradronit. dhe mendoj që nga bumë që si ja adham një mirë njohje kryminisit, mi thonë, ja, që krejt puna jote është kuar në ketur. Por dhe... në prezentimin e projekt bugjetit si kërëj Kurt, Ministri Kurti, po është të Ministri Finansa dhe deputetet e vëzëdosës kërë folën, thënë se kërë është bugjetit mëj ma manë do njëherë, mëj mire do njëherë dhe një një farformën do të prejkë, do të afektoj së si të një të Republikës Kosovës. Po në numra mund tjetë në shifra. Por shamë ne kemi bugjetin për vitin 2024, do thot 3 miljard e 314 milion euro krasuar me vitin 2022, është 100 milion ma shumë. Por, nëse e analizojmë edhe inflacionin 5.6 dhe zhvillimin ekonomik, do të të rritjen ekonomike me 2.7%, atërë mund them që nuk kemi rritje bugjetore, projektim të bugjetit për vitin 2023, por kemi regres, sepse mund them që as njëherë nuk mahet men që kemi kas në ngecije ekonomike, sepse kurti e ka marrë me 16% të rritjes ekonomike qeverin dhe ja ku e ka prunë në 2.7. Dhe mos flasim për inflacion që do shkon dhe në 5.6 në fund vitit. Dhe nëse marmi për paga, ka rritje të koficientit vetëm për 5 euro, që është ignorancë totale e shërbizve civil, e policis, e ushtris, e gjithë atyre që më të vërtet janë balë siguris, e mjekve dhe punëtorve tjerë që kjo qeveri fare nuk e qanë kokën për ta, por ma tepër për mëndon në vendime, që shkojnë në favor të elektoratit vetë. Dhe një qeveri e tilë nuk i duhet Kosovës dhe nuk ju duhet qytetarëve të Republikës Kosovës. Cili ishte projekti më i madh kapital që këtë qeveri në këtë buxhet për vitit 2024 para shë? A është buxhet zhvillimor i Kosovës? E, nuk është buxhet zhvillimor i Kosovës, është regres i zhvillimit e ekonomik. Dhe që ka mund të konsiderohet që është që parashirë që, që një ndarë e më të madhe bugjetore për një investë kapital? Dhe janë i vetëm në pozicione që shë janë ndarë, do të thotë këj bugjet, e ke paga dhe shtesa 805 milion e 389.668 euro. Në malra dhe shpenzime... Përmendim e të më shifrat e milionëshe. Ka 484 milionë. Shpenzime kumunale ka 34 milion. Subvencione dhe transfere ka 1 miliard e gjartë e 2 milion. Dhe shpenzime kapitale, apo investime kapitale, 859 milion, rezerva shtetërore ka 5.2 milion. Dhe aja që mund në vlenë këtu të teksohet, nësë i marmi në investimet kapitale, 91% janë projekte të bartura prej vitit 2022 në vitin 2023. Që do me thonë, projekte treja janë vëtëm 60 milion, apo 9% e shumës, dhe projekte tjera janë në infrastrukturë që nuk kanë ndonjë pesht madhe, por në ndonjë projekt madhor që avlen të theksohet dhe të përmendet, nuk janë përpos ato që kanë filluar, para 4-5 vitëv dhe kanë pas me përfundu, por shpenzushmeria e bugjetore, paras publike në këtë rast, me kërkesa që janë enorme për mu zhvillu e projektet, ndo thot është në vitin 2022 ka qenë 9% dhe këtë vit shkonë ndoshta dhe tani 3 mëjoshin e fundit, ndo thot ka shkuar dhejnë 17% dhe në fund vitit ndoshta do shkon diku 29%, që është shpenzushmëria bugjetore ma e ulta e mundshme në historinë e qeverive pas luftës. Dhe kjo do të thotë që këta o nuk din, o më të tjeta tjeta vërtet tjeta tjeta i kemi quajtur më të drejt praktikonta dhe po shkojnë për e krymë mandatin si praktikanta. Po thani të shpenzuar shmëri e bugjetit është me vogla ndo njëherë, a mund të pranohet edhe arsjetimi ndo shtaj qeveri se po kursehet bugjeti, po kësë përdoret, sepse shto është të në të kaluaren? Nuk, nuk kursehet bugjeti të embledh paran, duke nëse njësimi nga inflacioni, nuk ka zhvillim ekonomik nëse nuk qitet paraja në levizje, dhe mendoj që këtu është një regres te e për i, i zhvillimit ekonomik. Dhe nuk mund të thuhet që ka kursyar. Jo, ja, është ta në vitin e galuar se nuk po shpërndat para për faktin se nuk po uh, shpërndat tek personat cilet mund t'jan ju adekuat ose mund t'a kishpërdojnë e të. Aja që o janë organet kompetente që duhet të miren me ato, nuk është qeveria gjykat dhe nuk është qeveria që i grumbullon parat dhe i len me vujt institucionet, apo zhvillimin ekonomik, apo qytetarët. Para mendoje, janë në ditin e kalum, janë 700 milion të pa shpenzuara. Dhe qka kanë bon? Tanin këtë vit e kanë ndryshuar komplet strukturën bugjetore. Dhe i kanë që paran shumicën 32% i kanë gjujtur në, në subvencione dhe skema sociale. Qa do thot kjo? Ta suficitet. Do thot në krejt bugjetin e ka ndru strukturën. Në mm -hmm. vend që të investohet ma te për një investime kapitale, ta kanë shkuar në subvencione, po ka shpërndarjet paras shumë ma të shpejt, edhe që nuk ka fare transparent. Dhe ma te për me ble varfrin, apo qytetarët që janë dëvarfun, që nesër i duhen për vot. Kjo është më tartë këtë, sepse më të vërtet atakohet zhvillimi ekonomik dhe nuk kemi ndonjë risi. Para ndoje në, nëse me pythë kryministrin, me cëdhin projekt më burësh për këto tri vite, po hymë vitin e katër, unë zdi qa më thonë. Ose ndonjë deputet, ose ndonjë minister. Nëse marëm subvencionet në bëjsi, ata kanë plot gojnë, po indimojmë, po nëse i pytë bujqit, mbesoni që asë një nuk është i knachur. Mos të flasim për rrugë, nëse marmi rrugën Kjev Zahaq, para mendoje, tek ne e kërkojnë që mi marveshqit në dërkumtare, mi votu, ndërsa ajo që o kon e votume nga kuvendi, që kemi pas 198 milionero për Kjev Zahaq, autostradën e kanë anulluar dhe nuk kanë ditë ka me shpenzu, para me ndoje, dhe ka lypin prap me votu e marveshit në ndërkomtare. E sidomos tani nëse hyme dhe flasim kjo qeveri ku e ka prunë Kosovën, edhe në sankcione që dikun 500 milion nga IPA projektet janë të ndaluara. Dhe e akuzojnë opozitën se s'pi votoni marveshjet në ndërkomtare. Ku me votu unë si qytetari Gjakovës, kur e kanë lonë rrugën doltës gjakovë në gjendje të mjerushme, kur një urë në rrugovë hasit që tri vitë janë ti ma shtruve. Dhe është rrezik përmanend për qytetarën dhe levizin e automjetët naturë. Mos flasim për rrugën autostradën për Gjilan, për Dhevë i Bardë, mos flasim për autostradën për Mitrovic, mos flasim për autostradën për Podujev, e mos të të asimo të rejt projekte që kanë filuar në kohën tonë dhe kanë pas me përfunduar para dy vite. Por, ja që kjo qeveri nuk e ka levizur gurin prej vendit... E cili është projekti i qeveri skurti i natyres e tjilë të madhe? Besoni që asë një projekt madhor, për shamull u përmenqin hekurudat. Hekurudat, fush Kosovë, hani e lezit, ka filluar në kohën time. Dhe ka qenë projekt Ljone, kohën e i mështetur. Jo, që farët. Farët nuk. Edhe sa du krenojshin, ose o krenua kur ka shku në tunel kryministri Kurti, me projektet e tjetër kuj. Okej, okay, por barëmëm asë një projekt që javlen me e thëksua që e onist nga kjo qeveri nuk është mundohëm për me gjithë, po nuk mundët as vetë kryministri, as ministrat që ka pasë ndë një projekt që mund krenohën. As kur kundë s'kanë levizë. Dhe tani si mund të thuhë që kjo qeveri Ar ka qene sukseshme. Mos flasim për korupcian, sëpse nëse e marmi për shemëll rezervat shtetrore. Hera e shtatë që kemi thirë komisionin hetimorë, që është votuar në parlamentin e Kosovës, me votat e mazhurancës dhe nuk vinë në komision. E pengojnë procedurat për fillimin e komisionit hetimor, pse, sepse aty ka korupcion, i vjen era korupcion dhe mendoj që po mundohen me mshef, mës me dal para qytetarve që këta janët koruptuar. Por ne nuk do të ndalemi si opozit, do të jemi monitorusë, të qeveris 24 orë dhe mendoj që ne nuk godzojmë dërzomi para një qeverie që e ka bindjen e tyre, mendjen e tyre që dominon me numra. I kanë shu shkelem demokracisë dhe pluralizmit politikë. Dërkohë e përmendet një fakt, më përpara tha që 50% e investimeve kapitale kanë shkuar në komunat që u dhe heqë livizeve dhe ndosje. Për janë betëm 4 komuna. 4 gifra, në komunat, komuna në 34 milion, 4 milion... 34 do thotë mundën i me shifra... 38 është e para në gjitha komunat kujtaj. 38... Êshtë 34 janë me njën... Po, edhe 4, 4 janë që 50% të investimeve kapitale kanë shku në këto komuna. M para me ndojni. A faktuar kjo, a shtë vërtet? O shtë me mund të hyni në bugjet, mund të ishin pozicionet për investime kapitale me krasu prishtinën me shtimnën, po thamë. E mund t'a dini se sa përqin është shtë investua atje, sa përqin është investuar në prishtinë. Ose t'a amormi Gjakovën, ose t'a amormi Prizrenin, ku nuk u dhezë vetë vendosja, ose Deqanin, asë një projekt tri nuk e kanë përkra. Dhe, po e thamë që komplet strukturen e kanë ndryshuar të, të vija u bugjetore dhe të bugjetit në përgjithsi. Pa ka qenë kështu dhe në të kaluaren? Edhe nuk ka qenë. Pra gjithmonë e shtanë që përshama dhe qeverisi e LDK-s e ka orientuar bugjetin ka komunat që ka drejtuar subjekti politik. E për DK-s pashtu e ka orientuar në komunat që ka odhequr është të në gjithmojnë për shamë dhe shpramendur asfaltin, në rajonin e Drenicës për shprejnë nga kanali dherë të pdk bëtëkës. Po ashtu është të në edhe për aleantë, kur ka që në pushtetë që e ka orientuar bugjetin në komunët e dukagjinit. Mund të thoni... Atë minimajtë ja ka në atribu se ka në Malishef, për shamë Mund thoni ashtu ose mund të thejnë ashtu, por ju thëm një të vërtet. Merni gjitha investimet që janë bon në infrastrukturë, po nisëm kur kom qenë minister. Nuk ka komun që nuk ka projekte dhe nuk ka komun që është injëruar. Kemi marveshje të bashkëpunimit me gjitha komunat kem pas dhe nuk është injëruar për kundë razi kanë fituar ma shumë komunat që nuk janë qeverisë prej Aleancës. Dhe kjo nuk pëndalë thani. Mund t'yn mund edhe ekspertët ekonomik mund t'yn edhe t'asheqojnë budgetin se si është nda bugjeti i tërsishëm i apo projekt bugjeti për vitin 2024. Dhe kush ka përfituar? Okej, okay, edhe ata janë qytetarë të Republikës Kosovës. Dhe nështë e mëritojnë ata që kanë marë si bugjet. Por, duhet tjenë barabarkisht gjithë barabartë saj përket investimet edhe në bazë Chart. kokë banorve por edhe në bazë të hapsirës. Dërko, zotë e që nuk ka ose nuk ka mbitur asë një gjurëm e ndonjë projektit të madhë televizit dhe ndosit dhe në bazë në aspekt të infrastrukturës. A mund të konsiderot kje për faktin që ndoshta ka përfunduar, kanë përfunduar investimet në infrastrukturë me qënëse tashma janë ndërtuar autostradat, një pjesë e tyre rrugve regionale janë e përfundime si për pa të cilat, disa për cilat thatë si këni një historiu, dhe në për fshatra po ashtu, ka asfaltime edhe nuk ka nevoj më për investimet e tila dhe duhet ndryshuar strategia, si që dhe ka për vetëndosja? E, ajo që mund të them, do thotë si kur të kishin përfundu projektet që janë njës që i përmenda, rruga për Gjakov, kjevë za për pej. Përse kërë që janë darë para të shta për... Jo, për, nuk, për, nuk, për, nuk për, janë darë dhe nuk përfundojnë asë në vitin 2024. Kë, këtu është problemi. Edhe tri vite kanë shku, dhe nuk i kanë shpenzu parat që i kanë pas. Dhe vëtëm një... Jo, të shku sheml... po, po akuzoni që s'ka, ska njësur asë një projekt të ri, mos është për fakë që s'ka që ka të njësë më në këtë drejtim. Jo, ka, për shemë ullon shtë autostrada duka gjinit, që i lidhë dikun 600.000 banor, që jonë të sa pagusit matë më dhej të Kosovës, dhe unë i njëru komplet, komplet ajo ajo rajon. Mos flasim për pej Mitrovic, prapë që e lje dhe kishë bon qarkoren dhe e autostrave. Ose prizren të tovë tov që po flitet dhe po kanë marë me bon fizibilitetin. Ka mjaft një infrastruktur të investohet sepse pa zhvillim të infrastrukturës s'ka zhvillim ekonomik. S'ka zhvillim asë turizmit dhe nuk mendohet shtetet kanë nesë para në këtë drejtim. Por, mund të them që vetëm një shembul për e ja api ku kanë dështuar. I kanë përëmtuar 165 qerve, mandatin e tyre. Kaluan 3 vite, vetëm 5 qerve i kanë dërtu. Ja ku jemi. Mësë flasim për përëmtime tjera që është më tardë keqë, sëpse janë simbolike ose fare s'ka njësur, dhe mendoj që mos flasim për politika fiskale, që s'kanë bëjnë me ato, për pos që e kanë bjellë qytetarën, i kanë bjellë në dërmarsit. Qartë. Ndërko, krejtë fara në fundi jemi, dhe të lekaj, në ledzim të parë, ka lejë projekt bugjeti, a presni që të merën parasysh dhe do të kontribuoni për ta bërë amandamentimin e këti projekt bugjeti, pra në përkomisione për të provuar që të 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 përpara, ndoshta me ide se ku mund të ndryshohet. Po, ne pa kjetër do t'i insistojmë, edhe pse nuk ka gjasa, sepse nisim edhe nga përvoja akalume, asë një amandament i opozitës nuk ka kaluar, ose kanë kaluar në njërë simbolike, në shifra shumë tulta, dhe kjo qeveri më ndoj që është panë më ndoj opozitës, dhe po e thamë ja ka zonë frymen pluralizmit politik apo demokracisë. Dhe me që është koha tani për amandamentim të atë kërkesav tona, ne do të bojmë edhe për paga, edhe për shtesat femive dhejnë në 16 vjetë, edhe edhe shumë amandamente tjera, edhe për rrugë, edhe për qerdhe, edhe për shkolla, që largë edhe në shëndëci po ashtu, por mundë them që prapë po e përsëris, nëse nisim nga praktikat e kalume, fare nuk do të kalojnë. Të leka ju falendrojmë shumë që gjithë në më studi njësërë. Falem për këtës. Do të klasim tani për forumin ndërkomtar Ulpiana, i